Edi Ramës, Edi Rama një skaqje në dorë fare në këtë fazë, edhe do të thonë deri në momentin që është marrë nga SPAK dhe tani që është në gjykatën e posaçme. Nuk ka fare gjë në dorë. Po të ishte për Edi Ramën dilte për 5 minuta. Nga ana tjetër Edi Rama është duke shfrytzuar këtë, është një lojë dyshe. Opozita e Erith Elbelimit e akuzon, do të thonë po bash me Belerin apo dhe Grekët që ja SPAK-u kështu, SPAK-u ashtu. Nga ana tjetër Edi Ramës për mendimin tim i intereson që edhe sikur të mos ecë përpara në procesin e integrimit të Shqipëria, gjë që i intereson çdo lloj politikani në Shqipëri ka interesuar 32 vjet, sepse futja në Bashkimin Evropian është hall për klasën politike dhe mirë për shqiptarët. Dhe në këtë kuptim edhe Edi Rama është një armik i SPAK-ut, një lloj si pjesa tjetër e politikës, si një pjesë tjetër e politikës, të gjithë asaj pjesë politikës që ka punuar SPAK-un, dhe do t'i vinte shumë mirë që t'i ngele përgjegjësia, jo korrupsioni, jo një mije si shtatë dhe profesori, një mije gjërave të tjera që janë arsye vërtet përse ne nuk ecim përpara në Bashkimin Evropian, por t'i ngele SPAK-u. Kështu e kuptoj. Kurse për fuqinë që ka Edi Rama, Edi Rama ka vetëm një fuqi, jo vetëm te Zoti Beleri. Dhe këtë duhet ta kemi të qartë gjithë. Jo vetëm te Zoti Beleri, po dhe kur ishte dhëndri Zotit Berisha brenda, po dhe tek shokët dhe miqtë e tij që i ka brenda në burg. Edi Rama ka në dorë aktualisht vetëm burgje, vetëm institucionin e burgjeve.